Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian gjatë vitit të kaluar kanë dhënë donacion për Kosovën në vlerë prej 212 milion eurosh. SBA dhe Bashkimi Evropian besin ndër donatorët që kanë mbështetur më së shumti zhvillimin e përgjithshëm të Kosovës. Në takimin e forumit të nivelit të lartë organizuar nga Ministria Integrimit Evropian, në të cilin u prezantua raporti vjetori donatorve për vitin 2014, kryeministri Isa Mustafa tha se fal donatorve Kosova ka bërë progres viteve të fundit dhe se donacionet janë vendosur në shërbim të qytetarve përmes zhvillimit ekonomik në sektorët kyç. Ne kemi bërë një progres në jashtëzakonshëm viteve të fundit dhe ky progres është arrit fal partneritetet dhe bashkëpunimet që kemi pasur. Qeveria Republikës Kosovës ka miratuar programin e saj qeverisës dhe ne kemi vendosur zhvillimin ekonomik në epicendër të punës sonë. Çdo resurs në dispozicion e kemi vendosur në shërbim përmirësimit të jetës së qytetarëve përmes zhvillimit ekonomik, arsimit, shëndetësisë dhe integrimeve euroatlantike. Kryeministri Isa Mustafa me këtë rast bëri të ditur se nesër bashkë me Ministrin e Integrimeve Evropiane Bekim Çollaku në Strasburg do të nënshkruajnë marrëveshjen për stabilizim asociim nga e cila Kosova do të jetë përfituese e madhe në shumë fusha e veçanërisht në ekonomi. Kurse ambasadori Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Greg Delawi, vuri në pa nevojën e qëndrueshmërisë ekonomike të Kosovës, tha se SBA-ja është e përkushtuar për të mbështetur rritje të qëndrueshme të sektorit privat në Kosovë. Që Kosova të arrijë qëndrueshmëri ekonomike, nevojitet përparim në të gjitha shtyllat e strategjisë kombëtare. Duhet të zhvilloj kapitalin njerëzor duke përmirësuar sundimin e ligjit, rritjen e konkurrencës në sektorin privat dhe në zhvillimin e infrastrukturës. Këto shtylla gjithashtu janë në vijë edhe me përpjekjet ambasadës sime për përmirësimin e sundimit të ligjit, sigurisë rajonale dhe zhvillimit ekonomik. Ne kemi qenë partner në zhvillimin e Kosovës gjatë 16 vjetëve të kaluara dhe plotësisht mbështesim qëllimin e strategjisë kombëtare për zhvillim dhe integrim evropian. Shefi për ekonomi dhe integrimi bashkimit evropian, Tomas Gnoqi, theksoj se Kosovës i nevojitet një rritje shumë e madhe ekonomike për ta kapur hapin me rajonin. Si pas ti, blokada e kuvendit të Kosovës nuk i ndimon zhvillimeve në Kosovë. Koordinimi përmes autoriteteve kosovare është i domosdoshëm për të marrë benefite më të mira në gjithë asistencen pasi kanë ndikime në zhvillimin ekonomik. Në vitin 2014, rritja ekonomike ka qenë vetëm 0.9% dhe Kosovës i nevojitet një rritje shumë e madhe ekonomike për të kapur hapin me rajonin. Blokada e kuvendit Kosovës nuk i ka ndihmuar kësaj. Përmirësimi i mjedisit afarist është krucial dhe Kosova duhet që ta zvogloj ekonomin jo formale. Ministri Integrimeve Evropiane Bekim Çollaku, duke e paraqitur raportin e donatorve për vitin 2014, vuri në dukje se asistenca ka arritur shumën rreth 212 milion euro dhe donatorët më të rëndësishëm në aspektin e zotimeve financiare për vitin e kaluar janë BE dhe SBA. Gjatë vitit 2014 kemi pasur 22 donatorë aktiv, asistenca të cilve në total ka arritur shumën prej 212 milion euro. Donatorët më të mdhej kanë mbetur të pandryshushëm, dhe ata janë Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe pastaj Shtetet Anëtare të Bashkimit Evropian, mirë po në aspektin bilateral, duke urrëhequr nga Gjermania, Zvicra, dhe vendet e tjera. Zëvendës Ministri Financave i Kosovës, Agim Krasniqi, theksoj se strategjia kombëtare për zhvillim përbëhet nga katër shtylla, ai për kapital njërzor dhe koezion social, qeverisje të mirë, sektorin e zhvillimit privat dhe infrastruktur. Një hap shumë i rëndësishëm për perspektivën e Kosovës konsiderohet të jetë marrëveshja për stabilizim asociim, e cila pritet të nënshkruhet nesër ndërmjet Kosovës dhe Bashkimit Evropian. Në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë thonë se kjo marrëveshje e parë kontraktuale me Bashkimin Evropian hap një treg prej afro 500 milion konsumatorësh dhe krijon mundësi të mëdha për ekonominë e Kosovës. Afro 3.000 linja tarifore do të përjetojnë një liberalizim të importeve pas një periudhe prej 5 deri më 7 vjeçare, që do të rezultojë me një zvoglim të të hyrave buxhetore deri më 190 milion euro. Nga ana tjetër, rreth 41 produkte në një vlerë prej 27 milion euro nuk do të liberalizohen fare.
Në departamentin e tregtisë të Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë, vlerësohet se përkundër kësaj pakojare fiskale, do të mund të amortizojë në masë të dukshme efektet negative të kësaj marrëveshje asimetrike të Bashkimit Evropian me Kosovën. Marrëveshja me Bashkimin Evropian është mjaft asimetrike që shkon në dobi të Kosovës, sepse gjitha produktet e Kosovës janë të liruara menjëherë nga taksa doganore me përjashtim të mishit të viqit, do thotë verës dhe sheqerit, cilat janë objekti i kufizimeve sasiore. Gjithashtu edhe këtu vlen të përmendet që Kosova nuk aplikon ndonjë kufizim sasior në import apo eksport, dhe ka një dogan prej 10% për gjitha vendet, me përjashtim të vendeve të CEFTA-s. Prandaj, Kosova në mënyrë graduale do të heqë gjitha taksat doganore si pas periudave të caktuara kalimtare që është 5, 7 dhe 10 vite, ndërsa ekonomia e vendit ta zëhapin me konkurentet e rinj që vijnë nga vendet e BE-s. Pra si një përmbledhje, Kosova ka lidhur marrëveshje për 99.7% të produkteve kosovare, të produkteve, kështu që vetëm 0.3% e produkteve nuk janë pjesë e marrëveshjes së stabilizim asociimit për produkte që i përmenda më lartë, do thotë mishi, i viqit, sheqeri dhe lira. Edhe në Aleancën Kosovare të Biznese vlerësojnë se përfitimi do tjetë për konsumatorët, por edhe svit për buxhetin e Kosovës. Qytetarët dhe bizneset do të kenë mundësi që modrat që do të importohen nga këto vende të paguajnë 10% më pak dogon, për arsye se këto janë rregullat e Bashkimit Evropian, por njëkohësisht do të jetë sfidë për buxhetin e Kosovës, se do të duhet që të shikon si do të mbulojë atë pjesë që ka një efekt mbi 50 milion euro në nivel vjetor. Me këtë marrëveshje unike me Bashkimin Evropian për shkak të asimetrisë lejuar për Kosovën, janë përfshirë 99.7% të produkteve kosovare, që padyshim se është një lehtësim i madh dhe mbështetje për prodhimet vendore. Në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë vlerësohet se prodhuesit kosovar në periudhën e parë të aplikimit të marrëveshjes së stabilizim asociimit nuk do ta kenë lehtë, por nga ana tjetër janë optimistë se prodhuesit do të mund ta përballojnë këtë sfidë. Sigurisht, unë nuk e bëj situatën shumë të lehtë për, do thot, për qenë objektive, do të ketë sigurisht vështirësi në fillim të kësaj marrëveshje, por kemi besim si Ministri e Tregtisë, po dhe si institucione që prodhuesi kosovar do të mund të përballojë këtë në mënyrë shumë të mirë, dhe gjithashtu konsumatorit tonë do t'i ofruan një produkt, do thot, një varietet të produkteve të ndryshme që mund të zgjedhin për konsum ditor për nevojat e tyre. Sfida për bizneset, sipas Agim Shainit, do të jenë të mëdha, por hapja e tregut evropian sjell edhe mundësi të mëdha për bizneset kosovare, investimet e jashme dhe vendet e reja të punës. Natyrisht se biznesi jon do të sfidohet për arsye të rritjes së konkurrencës, sepse bizneset vendore tashmë ato prodhuese do të kenë një konkurrencë më tashmë, por njëkohësisht edhe për bizneset prodhuese do të hapet një derë për eksport të prodhimeve të Kosovës. Si pas shënimeve, 1.288 linje tarifore me vlerë importi prej 30 milion euro pritet të liberalizohen në një periudhë 7-vjeçare dhe rreth 1.600 linje të tjera me vlerë importi prej 120 milion euro pritet të liberalizohen brenda 5 vitesh. Kthehemi sërish në studio për lajmet të tjera. Pozita parlamentare është e vendosur të zhvilloj seancat e kuvendit, madje edhe në sallat të improvizuara, pavarësisht blokadës së vazhdueshme nga ana e opozitës. Me shumë gjas, edhe këtë javë do të organizohet seancë plenare, por kjo do të vendoset në mbledhjen e kryesisë së kuvendit. Kriu i kuvendit Kadri Veseli dhe nën kryetari Gjavit Haliti nuk e përjashtojnë mundësin që gjatë kësa jave të ketë seancë parlamentare. Në përurimin e një shkollën në Lapushnik, i pyetur nga Radio Televizioni 21 nëse këtë javë do të ketë seancë, Veseli u përgjigj shkurt. A do të ketë seancë? Rovt Lapushniku dhe shkolla Lapushnikut. Faleminderit. Do të ketë. Gjithmonë kom e pas. Por nën kryetari Gjavit Haliti qartësoj se seanca do të mbahet gjatë kësa jave, pavarësisht këmbgulljes së opozitës për ta bllokuar atë në vazhdimësi. Kryesia edhe paguhet edhe është e zgjedhur për të organizuar seancat dhe për të thirrë seancat. Çështjen e mbarvajtjes ose çështja e mbarvajtjes është në duart e deputetëve. Po shpresoj që
do t'i thrasin të gjithë arsyes. Gati kjo që the, prisim që këtë jo t'ket sonë. Sigurisht, unë besoj që do t'ket. Në rast se pozita nuk mund të miratoj projekt ligjet në salën e kuvendit, por në salat të tjera, si gjibëri herën e kaluar, nën kryetari Haliti nuk e përjashton këtë mundësi sërish. Thot se opozita nuk e di se çfarë po kërkon. Unë e kom pa vullnetin e të qeveris, edhe të pozitës që janë dakord që të bisedojnë dhe debatojnë edhe në kuvend, po pse jo edhe jashtë kuvendit në qovë se duhet për të debatuar për çështjet e ngrituna, por shqetësimi im është që vërtet nuk e di çfarë po kërkojmë. Do me thonë, institucionet e shtetit duhet funksionojë. Kuvendi ka 120 deputet dhe me shumicën e votave mund të merë vendimet që mundet, ato që i kërkojnë 2 tretat, i kërkojnë 2 tretat. Gjithsesi, vendimi për mbajtjen e seancës këtë javë do të shpallet nesër në mbledhjen e kryesisë së kuvendit. Njësit e rrethanave politike konsiderojnë se thirrja e një seance të re pa u arritur një marrëveshje ndërmjet paleve do të ishte një provokim i radhës për dhunë. Sipas tyre, një gjë e tillë vetëm sa do ta thellonte krizën në kuvend. Skenat e dhunës të shfaqura në seancat e kaluarat e kuvendit nuk i shërbejnë as pak vendit, thot monitoruesi i punës e kuvendit Albert Krasniqi. Për të mos u përsëritur pamjet e tilla, Krasniqi konsideron se kryesia e kuvendit nuk duhet të caktojë seancë të re, pa ndonjë marrëveshje paraprake mes partive në pushtet dhe në opozit. Partitë opozitare kanë paralajmëruar që nuk do të kursejnë asnjë formë dhe të kundështimit, dhe për më tepër edhe do t'i rrisin masat e cilat i kanë marrur deri më tani për mos të lejuar mbajtjen e punimeve të kuvendit. Kështu që situata mundet me u përshkallëzu, me plus kur i shtojmë saj edhe insistimin e partive në pushtet që me çdo kusht të mbahet seanca, madje edhe duke shkelur rregullat e punës së kuvendit. Edhe njohësi i rrethanave politike Donik Sallova vlerëson se thirrja një seancë të re në një situatë ku lideret partijak si ata në pushtet, ashtu edhe ata në opozit kanë qëndrime krejtësisht të kundërta, do ta thellonte edhe më shumë krizën në kuvend. Qeveria dhe partitë në pushtet nuk mundën tash ta improvisojnë gjendjen normale. Gjendja nuk është normale, nuk mundet që mbledhjet e kuvendit të organizohen, po themi, nëpër skuta ose nëpër salla alternative në kuvend. Salla plenare dihet cila është. As nuk mund të thirret seanca kuvendit duke i anashkaluar thirret ndaj deputetëve të opozitës. Kuvendi më mirë të mos i realizojë punimet sesa të realizojë një formë e cila do të kontestohet në vazhdimsi. Sipas Krasniqit e Sallovës, zgjidhja mund të gjendet vetëm nëse palët ulen në një tryezë të përbashkët dhe i parafrojnë qendrimet. Nëse problemi vërtet është asociacioni, atëherë palët duhet të ulen dhe të dialogojnë për këtë temë. Dhe nëse kanë qëllime të ndryshme nga ato të cilat po i deklarojnë, atëherë edhe dialogu nuk do të ishte zgjidhje. Ndoshta zgjidhja më e mirë do të ishte që qeveria të thras, po themi, një tryezë kombëtare të profesionistëve të konstitucionalizmit, cilët do të merreshin me hartimin e statutit të asociacionit, i cili do të përfillte kërkesat e opozitës. Për bllokadën e krijuar në kuvend, ndërkombëtarët kanë paralajmëruar takim me kryeministrin Isa Mustafa dhe sipas njohësve të rrethanave politike, një ndërhyrje ndërkombëtare do ta dëshmojë se institucionet nuk kanë pjekuri politike. Po duket që kemi krijuar një varfërsie nga ndërhyrjet ndërkombëtare për gjitha mospajtimet e branshme të cilët i kemi shkaktuar. Të paktën deri më tani është treguar që faktori ndërkombëtar ka qenë ai i cili ka qenë ai çelësi i zhbllokimit të gjitha ngërçëve dhe mospajtimeve të branshme. Pozita ka paralajmëruar se do të ketë shumë shpejt mbajtjet e seancës së radhës, ndërsa partitë opozitare nuk janë lekundur nga qëndrimet e tyre. Opozita ka bërë të ditur se do të vazhdojnë të i pengojnë mbledhjet e seancave plenare, derisa kryeministri Mustafa të i tërheqë marrëveshjet me Serbinë dhe me Malin e Zi. Kriza politike në vend shkakton një zhgënjim të thellë për qytetarët dhe humbje të besimit se kjo klasë politike mund të prosperoj vendin. Kështu e shohin sociologët situatën e krijuar në vend nëpërmjet syve të qytetarëve.
Gjendja rënduar politike e manifestuar me sharje ofendime në nçmime dhunë dhe munges të rezultateve. Si pas njësve të qështjeve psikosociale, çdo ditë më tepër po e rëndën shëndetin mendor të qytetarve. Profesori universitar Dashamir Bërxulli tha se besimi në institucione, grupe politike e të tjera, po vjen duke u rënuar vazhdimisht. Tha se nevojitet kohë për rikthimin e besimit të humbur. Situatë është normali që çon në konflikte, në frustrime dhe në agresivitet, të cilët pastaj e bëjnë personin që të humbas kontrolin. Linda Gusia, profesoresh universitare e shkencave sociale, mendon se nga kjo situatë politike më së shumti po e pson qytetari me gjendje të rënduar ekonomike. Me gjithë hallet që i ka qytetari i Kosovës, me kushte shumë shtira ekonomike, me papunësinë më të madhe në Evropë, me institucione jo shumë funksionale, me izolim, një qeveri e cila është arrogante dhe nuk është transparente, është shumë për me mbajt në bisupët tonë qytetarët e Kosovës. Të dy profesorët universitar thonë se mbajtja e posteve publike është përgjegjësi e madhe, andaj kërkojnë që përfaqësuesit e institucioneve të gjejnë një zgjidhje. Nuk ndjen besimin e njerëzve dhe puna e tyre s'pak nuk vlerësohet. Si post publik, natyrisht, mbajtja e postit publik është përgjegjësi shumë e madhe dhe nuk është gjë e lehtë për të menaxhuar. Është shumë e lehtë për pasionantët e Facebookut që të thonë që se si duhet të jenë gjërat, po të ndërtosh institucione serioze, dhe me lishmëri, me zbatimin rregullore, kjo është një tashmë një siç po shihet një misioni pamundur tani, sepse mosbesimi është total. Nuk ka asnjë fije, një tentim të vullnetit për me të kalu situatën, apo nuk ka një tentim për me pas se si cila është rrugdalja. Apo kemi dy bloqe, të cilat janë pozicionuar në mënyrë të kundër dhe unë mendoj që në këtë rast është qeveria, njerëz që udhëheqin koalicioni, ata që duhet me kanë obligim me gjithë rrugdalje për i kësaj situatë. Nga gjendja aktuale sociopolitike në Kosovë, tha se janë krijuar emocione negative të qytetarët. U vlerësua se elita politike ka dështuar në menaxhimin e tyre. Se pengimi punës e kuvendit të Kosovës më së shumti po i prek vetë qytetarët, mirëqenjen dhe të ardhmën e tyre, e tha sot edhe vetë zëvëndës kryeministri Hashim Thaçi. Në një postim të ti në Facebook, Thaçi ka shkruar se qytetarët e Kosovës nuk meritojnë një opozitë të tillë. Ai ka vlerësuar se cënimi i institucioneve të Kosovës nga ana e opozitës ka filluar të gryej imazhin e Kosovës. Sipas tij, një numër i marrëveshjeve ndërkombëtare, ndër të cilat edhe asistenca ndërkombëtare për Kosovën, rrezikojnë të humbin për shkak të nesës së miratimit në kuvend. Ndërkaq në munges të kuorumit, edhe sot ka dështuar mbledhja e Komisionit për shqyrtimin e kandidaturave për antar të gjykatës kushtetuese. Kryesuesi i këtij komisioni Kadri Veseli bëri të ditur se nesër do të insistohet përsëri që të mbahet kjo mbledhje. Mungesa e kuorumit përsëri e pamundsoi mbajtjen e kësaj mbledhjeje, pasi në të morën pjesë vetëm 5 antar. Kryesuesi i këtij komisioni, njëri kryetari i kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli, tha se nëse në mbledhjen e nesërme, sipas afatit ligjor nuk ka kuorum të mjaftueshëm, procesi do të kthehet në pikën zero. Pas antarëve të komisionit, që do të thotë se nuk mund të fillojnë punë. Edhe për korreksi, vjen keq, e kemi vetëm ardhmitën e nesërme, si afat. Mbledhja e komisionit për shqyrtimin e nominimeve për kandidatët për antar të gjykatës kushtetuese edhe javën e kaluar dështoi si pasojë e mungesës së kuorumit. Qytetarët po ankohen se që nga instalimi njësorve digital, faturat e rrymës po ju vijen më shtrenjtë. Ata mendojnë se njësorët digital lëvizin më shpejt se njësorët para prak, gjë e cila mohohet në kec. Zyrtarët e kecit thonë se orët digitale janë më të mirat për matjen e rrymës.
Orët digitale janë bërë problem për banorët e kryeqytetit, pasi sipas tyre, ato janë shkaktare të fryrjes së borxhit. Qytetarët thonë se faturat e regjistruara pas ndrimit të orëve dalojnë me ato të viteve paraprake. Prej se na kanë ndryshuar këto orë, na kemi shumë dallime në çmime prej orëve thjeshta që kanë qenë më përpara. Hajni e hapur. Të njëjtin hall e kanë edhe banorët e tjerë. Sipas tyre është e dukshme që këta njësor digital janë duke hecur më shpejt, gjë që po shkakton edhe fatura më të fryera. Ta vetë kanë konstatu turqit kër i kanë shqitë, ato po hecin pak ma shpejt se orat e ma parshme që i kanë njekë për i përdorimit. Fakturat i më vazhdimisht ma shtrajta, kërkosh në kujdeset, 3 ditë mës me pagu fakturën, vjen të ndërprejnë rrymen, këto e në tash pasojat edhe ato vretjet që i kanë konsumatorët. Mirë po tjetër gjithë thonë zyrtarët e Ketësit. Viktor Buzhala, zëdhënës i kësaj kompanie, thotë se orët digitale janë njësorët më të regullt për matjen energjisë elektrike. Dhe në bazë të matjeve që ka bërë Ketësi, aty ku janë vendosë orët digitale, në matjet totale, del që jo vetëm që faturat nuk janë më të larta, por ato janë më të ulta. Automatikisht me implementimin e këtyre projekteve është rritur kualiteti i shërbimeve, kanë tension më stabil. Sigur se humbjet kanë rënë në mënyrë drastike. Orët digitale kanë filluar të vendosen në janar të vitit 2014, me qëllim që të pamundsohen manipulime rreth energjisë së shpenzuar elektrike nga ana e keqpërdoruesve. Autostrada Arbën Xhaferi, e cila u përrua dje, u mirëprit nga qytetarët të cilët e shfrytëzuan atë për herë të parë. Ata u shprehën se kjo autostradë do t'i përforcojë edhe më shumë lidhjet e tyre me Maqedoninë. Gjendemi në hyrje të Prishtinës. Qytetarët të cilët deri më tani kanë shfrytzuar kryeqytetin për t'u lidhur me Podujev, Mitrovic, Pej dhe Prizren, tani e tutje mund t'a shfrytzojnë autostradën Arbën Xhaferi e cila i lidh me këto qytete. Qytetarët i gëzohen zhvillimit dhe modernizimit të infrastrukturës rrugore në vend. Në këtë kuptim, ata flasin për përjetimet e tyre me rastin e përurimit të segmentit të parë të autostradës Arbën Xhaferi që lidh Prishtinën me Shkupin. Zgjidhja ma e mira e duhur për popullin tonë është autostrada, sepse rrugët e komunikimit njën shërben për gjithë neve. Unë erdhë tani prej Gjilonit, ishe, dhe jam të jetu për Suarek, edhe kjo rruga është shumë e drejtë dhe shumë e mirë, të në përmë vjetë shumë mirë që... Shumë zgjidhja me a mira arsye që i ka ikë edhe guzhve në për qytet, edhe kështu që unë prej Ulpianës, u lidha shumë shpejt këtu për Prizren. Ashtu mendojmë edhe besoj që i ka qenë shumë më pak se njerë që nuk kanë punë në qytet, kanë të lidhë në rrugë për shkup, e kanë ma letë, për në mësme kalu fërë Kosovën, mësme pritë sa ma forat e tjera. Por ka qytetarë cilët mendojnë se kjo autostrad para qëtë problem? Une kësa mi pyti inxinjert e rrugës, qysh ja bëjnë zjedhe që ti fshati me inë këtë fshat që vinë nga fërë Kosovëa. Kuj kanë lo hyrën? Hyrën nga fërë Kosovëa, jo nga Prishtina. Qëse aty nuk parashijet një rreth me i edhe këty në këtë lagje, fshati kjo fshat i vdeku në të dinë edhe këta banorë që jetu në këtë fshat kënej. Si që ndodh jo rral në rastet e përurimit të rrugve dhe me rastin e përurimit të një pjesët kse autostrade, në disa vende u pan edhe shembje të dheut. Zëdhënësja e kompanisë Bechtel & Enka Ela Ruci tha se shembje e dheut është normale gjatë procesit të punës. Rëshqitja e dheut e cila ka ndodhur dhe është normale në proceset dhe sidomos në autostrada të reja, është pjesë e mirëmbajtjes së autostradës. Ato nuk e ndikojnë as pak cilësinë e autostradës dhe punën e autostradës. Ndryshe, Mustaf Krasniqi, këshilltari i Ministrit të Infrastrukturës Lutfi Zharku, na tha përmes telefonit se kostoja për mirëmbajtjen e autostradës është e lartë, andaj në momentin që Shqipëria aplikon taksën për rrugën e kombit, të njëjtën do ta bëjë edhe Kosova. Fshati Llapushnik i Drenasit do të bëhet me shkollë të re. Afër shkollës së vjetër Hasan Prishtina u vu gurthemeli i objektit të ri. Ministri i Arsimit Arsim Bajrami tha se ky objekt shkollor do të jetë ndër më modernët në Drenicë, i cili do të ofrojë kushte për një shkollë moderne. Afër shkollës së vjetër Hasan Prishtina në Llapushnik u vu gurthemeli edhe për një objekt tjetër shkollor. Vënien e gurthemelit e bëri kryetari kuvendit të Kosovës Kadri Veseli dhe Ministri Arsimit Arsim Bajrami.
Kryetari i Kuvendit të Kosovës Kadri Veseli vuri në pa rëndësin për hapjen e kësaj shkole, duke u dhënë një mesazh mësimdhënësve. Kjo është ajo që e dërgojmë sot si mesazh nga Lapushniku. Do ta ketë edhe një shkollë edhe më të mirë, një të kohë, këta nxënësa do të kenë kushte më të mira që ta gëzojnë Republikën e Kosovës, mësimdhënësve dhe drejtorit cilë përbëjnë punë të jashtëzakonshme në edukimin e juaj. Urime e vetëm vazhdoni kështu, rritni kësi fëmijë të mrekulluar, edukoni ata në mënyrën që Kosova jone përbashkët të ketë përparim, të ketë zhvillim, ashtu si që ka zhvillim, edhe është e shajt vetë themelet e shtetësisë sonë. Edhe Ministri i Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë Arsim Bajrami vlerësoi arsimimin e brezave të ri, të cilët do t'i shërbejnë vendit. Sot po nisem një shkollë tre, e cila do të shërbejë si një vatër e edukimit të këtyre fëmijëve, që këta fëmijë në kushtet e lira, në kushtet e lirisë të edukohen në një frymë pozitive dhe të shërbejnë si qytetarë të ndenjë të Republikës së Kosovës. Ndërsa kryetari i Drenasit Nexhat Demaku tha se Lapushniku ka pasur nevojë për një shkollë të re me kushte evropiane, e cila do të ndihmojë në rritjen e cilësisë së arsimit. Fshati Lapushnik është njëri prej fshatrave më të mëdha të komunës së Drenasit dhe sigurisht që nevoja për ndërtimin e objektit të ri shkollor ka qenë e përhershme dhe ka qenë kërkesë e vazhdueshme e komunitetit. Kjo shkollë do të jetë gati për nxënësit e fshatit Lapushnik për 22 muaj. Në Kolegjin Fama do të ofrohen trajnime edhe në fushën e të ushqyerit. Akademia Italiane e Nutricionit tashmë do të jetë edhe në Kosovë, e cila ka për qëllim përgatitjen e studentëve për nutricionin dhe dietën. Në kuadër të Kolegjit Fama në nivelin e arsimit master, studentët do të mund të ndjekin një vit trajnim për aspektet të ushqyerit, me qëllim që në të ardhmen të jenë të gatshëm të punojnë në sektorat shëndetësor. Në këtë hapje u tha se struktura dhe 9 module që do të shtjellohen në këtë nivel arsimor tashmë janë akredituar nga Bordi i Edukimit të Vazhdueshëm Mjekësor në Ministrinë e Shëndetësisë së Kosovës. Kryetari i Bordit të Akademisë Naser Rugova tha se trajnimi për të ushqyerit aktualisht është shumë i nevojshëm në Kosovë. Një sfidë ka qenë të mbetet lënia të ushqyerit të drejtë. Andaj, fillimi punës së kësaj akademie për nutricion dhe dietologji në formën e edukimit të vazhdueshëm mjekësor do të përgatisë nutricionistë dhe dietologë të cilët kanë mbaruar studimet bazike nga shkencat mjekësore. Në ceremoni u tha se ligjëruesit e këtyre moduleve do të jenë ekspert eminent nga Italia, SBA-t, Shqipëria, rajoni dhe Kosova. Ndërsa presidenti Akademisë Italiane të Nutricionit Antonio Moduro tha se të dhënat për të ushqyerit janë hulumtime shkencore që i ka njohur e gjithë bota. Kjo është e provuar shkencëtarisht dhe është dietë që duhet që brezat e ardhshëm të fillojnë të fusin e ambientet e familjes në të ushqyerit të tyre personal. Andaj ne këtë iniciativë tonë ne kërkuam që t'ja kalonim me besim të plotë këtij universiteti, Kolegjit Fama, për fillimin e këtij kursi në mënyrë që këto të dhëna shkencore të mundohemi t'u japim këtij brezi, që përmes tyre t'u transmetojmë edhe brezave të ardhshëm që të dinë të ushqehen dhe t'u japim këtë eksperiencë të tyre të vërtetuar shkencëtarisht edhe bashkombazve ose bashkëmoshatareve të tyre në botë. Programi nutricionit dhe dietologjisë përmban 9 module dhe projektin përfundimtar, të cilat kanë të bëjnë me ushqimin në përgjithësi, nutricionin dhe dietologjin, planifikimet në ushqim dhe të tjera. Vazhdojnë përpjekjet për zhbllokimin e marrëveshjes mes katër partive politike në Maqedoni. Sipas burimeve diplomatike, edhe gjatë vikendit ka pasur takime intenzive mes partive dhe përfaqësuesve ndërkombëtar. Raporti i televizionit 21 në Shkup. Përfaqësuesit ndërkombëtar vazhdojnë tentimet e tyre për t'i afruar qendrimet e partive politike lidhur me detyrimet që dalin nga marrëveshja e Perzhinës. Nga burime diplomatike mësojmë se edhe gjatë vikendit kanë vazhduar takimet bilaterale mes partive dhe ndërkombëtarve. Siç mësohet, takimet kanë zgjatur deri në orët e ershme të mëngjesit. Burimet diplomatike thonë se bisedimet po zhvillohen rreth përbërjes së qeverisë kalimtare dhe se lidhur me këtë temë do të bisedohet edhe sot. Takimet i konfirmoi edhe Fatmir Besimin e emisionin 10 minuta. Do thotë që jemi të qartë, partitë politike shqiptare janë larguar më herët sepse dallimet kryesore ekzistojnë mes dy partive. Cilët janë... Marrëveshja, më falni,
Në atë kohë, domethënë kanë përfunduar marrëveshjet, diskutimet apo bisedimet për arritjen e marrëveshjes, ndërsa pastaj kanë vazhduar subjektet politike në mënyrë bilaterale, ashtu siç edhe gjatë weekendit janë realizuar takime bilaterale me partitë politike me qëllim që të kalohen dallimet. Zëdhënës Ilias Adamas Petreshi Legov nëpërmjet telefonit për TV21 mohoi se ka pasur takime me zyrtarëve të partisë dhe përfaqësuesve ndërkombëtar. Ai tha se nuk janë kontaktuar nga askush dhe theksoi se problemi me ngërçin e negociata nuk qëndron tek LSDM, por tek partia në pushtet. Nga VMRO-DPMNE nuk i konfirmojnë takimet, por as nuk i mohojnë, kurse nga PDSH nuk dhanë përgjigje. Në prag të mbylljes së raportit të progresit nga Komisioni Evropian, Maqedonia rrezikon të humbë komandimin për fillimin e negociatave për antarësim nëse nuk zbatohen detyrimet e dala nga marrëveshja e Prishtinës. Lorik Bakia është në studio nga Departamenti i Kulturës. Përshëndetje Lorik. Përshëndetje. Do të flasim për librin e farmacistit të parë në Kosovë, Amir Agani. Është libri i tij i cili u promovua sot, është titulluar Historia e ilustruar mjekësisë dhe farmacisë. Është një libër të cilin të pranishmi në promovim e konsideruan të rëndësishëm për gjeneratat e reja, cilët do të kuptojnë më shumë rreth historisë farmacisë në Kosovë që nga periudha ilire. Historia e ilustruar e mjekësisë dhe farmacisë nga Zanafila në Iliri dhe Trevat Shqiptare është libri më i ri i farmacistit Amir Agani. Në këtë libër të pasuruar edhe me fotografi të rekuizitave e personaliteteve të cilët kanë kontribuar në zhvillimin e farmacisë në Kosovë, sipas të pranishmëve gjeneratat e reja mund të gjejnë fakte interesante për këtë lëmi. Hartimi kësaj monografie për historinë e ilustruar të mjekësisë dhe farmacisë nuk kupton jo vetëm njohen e thellë nga ana profesionale të shkencës e farmacisë, por edhe njohuri të konsoliduar në fushat të tjera shkencore, historia, arkeologia, etnografia e të tjerë, që autorit nuk i kanë munguar. Studimi i tij ka vlera të larta nga aspekti historik, e shkencor dhe artekomtar për ne dhe brezat që do vijnë. Kjo e thanur vërtetohet dhe nga rreshtat e shkurë më poshtë. Mjekësia dhe farmacia pa tradita janë si shtëpia pa themel, popli pa histori, njeriu pa vetëdijnje. Në libër shtjellohet një histori e gjerë mjekësisë dhe farmacisë, që është nga kohët e lashta duke përcjellur zhvillimin e mëtejshëm deri në ditët e sotit. Libri fillon me historinë e hershme, qysh në kohën e paleolitit. Autori i librit Historia e ilustruar e mjekësisë dhe farmacisë Amir Agani tha se për të shkruar këtë libër është shtyrë nga mungesa e shënimeve për historinë e zhvillimit të farmacisë në Trojet shqiptare. Duke e konsideruar edhe si obligim moral, si farmacisti me përvojë më të gjatë mbi një gjysmë shekullore në Kosovë, mora si obligim që gjeneratave të reja dhe të atyre të ardhshme sa do pak të ju ofrojmë një hëri më të nevojshme për të kaluren për këto lami të shëndësis shumë të rëndësishme, duke i vërë në kontekst me rrethanat në të kaluren dhe ato aktuale të zhvillimit kulturor dhe shkencor që gjendej Shqipëria, Kosova dhe trevat tjera shqiptare. Amir Agani është studenti i parë shqiptar i diplomuar në degën e farmacisë në Universitetin e Zagrebit dhe në këtë mënyrë bëhet edhe farmacisti i parë shqiptar. Këtu kemi ardhur në fund të magazinës informative 21 Live News. Faleminderit për vëmendjen dhe mirëmbrëmje.